Mirë se veni në edicionin qendror të lajmeve 21 Live News. Një platform për bashkimin e spektrit politik rreth 5 temave me interes nacional u propozua sot nga kryeparlamentari, një herë kryetari i PDK-s Kadri Veseli. Përmes kësaj platforme Veseli bën thirrje për krijimin e një ekipi të përbashkët të liderëve politik me pjesëmarrje edhe të shoqërisë civile për çështjen e dialogut me Serbinë, asociacionin të komunave me shumicë serbe, themelimin e ushtrisë për agjendën e integrimeve dhe për reformën zgjedhore. Lidhur me këtë propozim të Veselit, ka reaguar LDK dhe vetëvendosje, të cilat thonë se qeveria e Pakicës nuk mund të dialogoj për çështje të interesit nacional. Në këtë platformë për kapërcimin e sfidave të mëdha për vendin, të propozuan nga kreu i kuvendit një herë kryetari PDK-s Kadri Veseli, thuhet se ekipi i unitetit duhet të udhëhiqet nga presidenti Hashim Thaçi, duke përfshirë edhe rolin e të gjithë liderve politik dhe institucional të vendit, si dhe personalitetet të shoqërisë civile. Fillimisht kërkesa u drejtohet liderve të gjitha partive, pozit-opozit. Kryetari të LDK-s Isa Mustafa, ati të vetëvendosjes Albin Kurti, të AAK-s Ramush Haradinaj, të Nisme Social-Demokrate Fatmir Limaj, të Aleancës Kosova e Re Begjet Pacoli, si dhe grupit e pavarur të deputetve. Pastaj është dhënë edhe qëllimi i kësaj platforme, ku thuhet se kjo platform ka për qëllim arritjen e konsensusit politik për disa prej çështjeve më të rëndësishme, me të cilat Kosova është përballur më herët dhe aktualisht. Ndër çështjet e rëndësishme janë konsideruar dialogu me Serbinë, themelimi i asociacionit të komunave me shumicë serbe, themelimi i ushtrisë së Kosovës, agjenda e integrimeve evropiane, si dhe reformat zgjedhore. Platforma e unitetit politik është mirëpritur nga kryeministri një herësh kryetari i AAK-s Ramush Haradinaj. E mirëpresim mundësinë pra që me u koordinu ma shumë i gjithë spektri politik për temat interesit nacional, është diçka më së nevojshme. Unë kam dërmuar dhe një vefrim shpeshoj që do të kuptohem drejt, ju kam dërgu edhe një letër redaktorve të medjave, krejt redaktorve të medjave, kam kërku që rrugtimin tonë dhe në liberalizim të ndihmojmë që të gjithë. Pra shë është edhe një pjeshë mbetur e rrugës sonë, për hirë qytetarëve tonë të drejtës në levizjet lirë. Edhe partitë opozitare e kanë komentuar këtë platformë, ndonë se nuk kanë preferuar të flasim para kamerës. Në LDK thonë se do të marrin vendim në strukturat e veta lidhur me platformen, por në parim e quajnë dokument që nuk definon asgjë. Një gjë është e qartë, se qeveria e Pakicës nuk mund të dialogoj për çështje të interesit nacional. Nuk do të lejojmë që njerëz të papërgjegjshëm, të etur vetëm për pushtet, që nuk përfaqësojnë shumicën e qytetarëve të Kosovës, të dialogojnë në emër të Kosovës. Nuk definon asgjë, siç janë temat për diskutim lidhur me të pagjeturit, kompenzimi i dëmëve, kthimi i pensioneve e të tjerë. Dialogu i lihet në dorë presidentit, i cili duhet të siguroj unitetin politik. Kjo reflekton pafuqinë e koalicionit qeverisës të Pakicës për të udhëhequr proceset madhore të vendit. Ndërsa në vetëvendosje në mungesë të kryetarit Albin Kurti, i cili është jashtë vendit në udhëtim zyrtar, e kanë komentuar shkurt platformën ku kërkohet unitet politik, thonë se për ta nuk janë prioritet temat që janë përmendur. Letra ishte drejtuar kryetarit televizijës vetëvendosje Albin Kurti. Ai nuk është në Kosovë. Ndodhet në Sarajevë për një konferencë ndërkombëtare atje. Nuk besoj që do të mund të merret me këtë letër para se të kthehet. Sidoqoftë, qëndrimi i lëvizjes vetëvendosje është shprehur moti, gjerë gjatë për temat që i përmend Veseli. Për dallim prej tij, ne nuk i japim prioritet dialogut me Serbinë dhe kërkesave të saj për Zajednicë, duke e lënë ushtrinë e Kosovës si të tretën për ngarënditja. Mbi të gjitha, ne i japim prioritet zhvillimit ekonomik për prodhim me punësim dhe drejtësisë kundër krimit dhe korrupsionit. Duket që letra e Veselit ka për qëllim kryesor që një presidenti kontravers si Thaçi t'i asajoj për rreth një ekip uniteti. Kjo është gabim e dëm për Kosovën. Një kërkesë për konsensus politik për temat e rëndësishme vije edhe nga kreu i LDK-s Isa Mustafa. A i kaftuar kryetarët e partive politike të mërkurën e kësa jave në një trues të përbashkët me qëllim të tejkalimit të gjendjes së krijuar në vend. Mustafa thot se gjendja e krijuar politike në vend
mund të zgjidhet veç me zgjedhje të parakoshme. Është në interes të qytetarëve që partitë politike të arrijnë konsensus lidhur me temat e rëndësishme nacionale dhe përgatitjet e nevojshme për zgjedhjet e parakoshme për të nxjerrë një qeveri stabile të një shumice, thuhet në letrën e Mustafës dërguar sot partive politike në vend. Derisa dialogu Kosovë-Sërbi është i konceptuar në drejtim të normalizimit të marrëdhënieve mes dy shteteve, Serbia nuk po e ndal lobimin kundër Kosovës. Zëvendës kryeministri dhe ministri jashtëm Bexhet Pacolli vuri në pas se lobimi i Serbisë kundër antarësimit të Kosovës në organizatat e rëndësishme ndërkombëtare është më i ashpër se kur. Fushata e ashpër e Serbisë kundër njohjeve, por edhe antarësimit Kosovës në organizata ndërkombëtare, sipas ministrit të punëve të jashtme Bexhet Pacolli, është më e theksuar tani se kurdoherë më parë. Unë kam lobuar edhe në periudhën 2008, 2012, 2013, por tani balafaqohemi me një agresivitet të Serbisë të paparë, ndoshta përpara. Front tjetër që është hapë që të luftojmë ose të punojmë për njohjet e reja. Serbia ka targetuar shtetet cilat nuk e ka njohur Kosovën dhe po thuj se ka angazhuar një potencial të madhë njerëzish dhe mjetësh për të lobuar të këto shtete që mos të kenë asë një kontakt me Kosovën. Krye diplomati Pacolli po ashtu komentoi edhe dialogun me Serbinë. Është i bindur se i njëjti do të përfundojë me siç tha një kontratë paqeje. Procesi i pajtimit të ndodh këtë vit me njohjen reciproke të dy shteteve dhe me lehtësimin e jetës e qytetarëve. Për një marrëveshje gjithë përfshirëse dhe normalizim të marrëdhënieve me Serbinë, është edhe ambasadori i Britanisë së Madhe në Kosovë, Ruari O'Connell. Ose me pas një fokus në normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë, edhe për një marrëveshje gjithë përfshirës. Nuk dua të hinë debatë politikë për këtë qështje, po mendoj që është shumë e rëndësishme investohet energjin nga dy partë, për gjithashtu nga bota jashtë në këtë proces. Mungesa e normalizimit mes Kosovës dhe Serbisë është pengesë për dy partë, më shumë për Kosovën. Por kryetaria e Komisionit për Punë të Jashtme Vjosa Osmani konsideron se e ardhmja e Kosovës nuk duhet varet nga dialogu me Serbinë. Komisioneri Han është cituar nga media tona të këtë thënë që e ardhmja e Kosovës më varet nga dialogu Kosovë-Sërbi. Unë mendoj që kjo është qetësuese. E ardhmja e Kosovës nuk do të duhej të mvarej nga ky proces. E ardhmja e Kosovës do të duhej të mvarej nga puna e institucioneve të Kosovës për kushtimi tyre në fushën e zhvillimit ekonomik. Ani se dialogu në shesi rrugën kryesore për integrimin e vendit, këshiltari politik i presidentit Ardian Arifaj tha se dialogun nuk duhet parë vetëm me Serbinë, por dialog në kuptim më të gjerë. Ajo që synohet me anë të dialogut me Serbinë është që në fazën përfundimtare të kemi antarësimin e Kosovës në Kombet e Bashkuara. E kjo pastaj do t'i hap, do t'a bëj shumë më të lehtë edhe antarësimin edhe në organizata tjera, qoftë Interpoli, qoftë UNESCO, qoftë organizata tjera. Ish ambasadori, aktualisht drejtori i Kipredit, Lulzim Peci, tha se Kosova ka problem me koordinimin e institucioneve në politikën e jashtme dhe si që shpre, politika e jashtme aktualisht bëhet në nivel pashalëqeve. Këto deklarata u bën në tryezën me temë politika jashtme kosovare, prioritetet dhe sfidat, organizuar nga Instituti Prishtinës për Studime Politike. Në kuadër të dialogut, ishte kërkuar disa herë që Serbisti bëhet më shumë presion për të pagjeturit, por, si pas familjarve, kjo kërkes nuk është përfilur. Në javën e të pagjeturve, familjarët e 1650 personave të pagjeture dhe njëherë ngritën zërin që institucionet të bëjnë më shumë për t'i dhënë fund kësaj plage të luftës. Kryeministri Ramush Haradinaj shprehu për kushtimin e qeverisë që këtë çështje ta trajtoj me prioritet të veçantë. Pak minuta para se të nisej për në gjykatën për krimet e luftës në Beograd, si dëshmitar kryesor, Bekim Gashi nga Suhareka, i cili e ka të zhdukur nënën dhe katër motra, rrëfeu për padit që ka ngritur qysh nga viti 2008 dhe për odisejadën e proceseve gjyqësore që po zhvilluen atje tash e sa vjet. Procesi
Po shkon një mënyrë shumë nga dalshëm, po bëhet një gjykim shumë formal. Do më thonë sa për më thonë për syve faqe për marë situ para bashkësisë evropiane, me marë Serbia, me marë pajena për më futë në BE, se është gjykim shumë formal. Normal edhe sigurisë ka, ata ka provokime nga në tyve normal, që po unë jam i vedishme nuk bi pjesë provokime këtyre. Që sot apet ka me uhtu në radë 2. Bekimi është këmgullës dhe nuk do të ndalit derisa drejtësia të triumfoj në rastin e familjarve të ti. Është shumë fështirë, unë si familjar më pëllëfaqu me ata të akuzun që janë dhe më thonë që e kanë bërë krimin, po e ndi obligim moral ndaj nonës dhe katër motra, që asti moment unë nuk du me të rhek, dhe më thonë me hek dorë pja të gjykimi, pa më varësi që ndoshta në fund nuk ka me ndodhë asgjë, bo gjitha mundësit, edhe mas se faze kur përfundon, kam u këshyrë me mua në kunë gjykatë të Strasburgit ose dikun. Një seancë maha, tri shtyhen, në mënyrë që mu tërhek edhe one me hek dorë për tyme, po one asë mënyrë që dhe më dërzu. Sikur nuk i mjaftoj dhimbja që të balafaqohet sy më sy me autorët e vrasjes së familjarve, Bekimi thotë se nuk u mbështet asnjëherë nga institucionet. Institucionet e Kosovës nuk janë marrë hiç edhe që edhe me pyetje kanë që mirët në zyrën për persona që duken në Kosovë, as nuk e din që është në një gjykim të zhvillu. Se në qofë se, dhe më thonë, dënohën që ta në fund që ta ushtarë që kanë bo, me ata po dënohët që pibi edhe një emë një keq për Serbisë që ushtëria ka bo krim, dhe më thonë është një pojene mirë dhe për Kosovën, nuk është vetëm për mua, se për mua dhe mu dënu me vdekja ta nuk umë qëtësana ja, realisht. Pikrisht në javën për personat e pagjetur, krerë të shtetit, deputet, diplomat dhe familjarët të pagjeturve bën homazhet e përmendorja dedikuar personave të zhdukur. Po ashtu të jemi bashkë dhe të dalim përballë kësaj teme që është tema më e dhimbshme që e ka Kosova, plaga e luftës. Kurse kryetari i Këshillit Koordinues të Asociacionit Familjarëve të Zhdukurve, Bajram Qerkini, kërkoi që t'i bëhet më shumë presion Serbisë për ndriçim të fatit të pagjeturve. Dhe e dini me siguri se na jem ka i lypëm edhe 1652 vetë. Java për personat e pagjetur organizohet në patronatin e Kryeministrit, Komision Qeveritar për Personat Zhdukur në bashkëpunim me Këshillin Koordinues të Asociacioneve, Familjarët të Zhdukurve të Kosovës dhe organizatat të tjera vendëse dhe ndërkombëtare. Edhe presidenti Hashim Thaçi ka thënë se institucionet ndërkombëtare duhet të rrisin trysnin mbi autoritetet në Serbi që të japin informacione rreth fatit të pagjeturve. Ai thotë se Kosova duhet të mbyllë këtë kapitull të luftës në mënyrë që të ndërtojë një të ardhme më të mirë. Dhimbja për të zhdukurit në luftë vazhdon të jetë shumë e madhe. Sot ka nisur aktivitetet në kuadër të javës për personat e pagjetur për të kujtuar dhe ngrehur zërin për fatin e tyre, ka thënë presidenti Thaçi. Qeveria ka aprovuar planin aksional për adresimin e sfidave të raportit të progresit. Kryeministri Ramush Haradinaj tha se plani është kontribut i zyrës së Kryeministrit dhe Ministrisë Integrimeve. Ky është plani aksional i qeverisë për adresimin e rekomandimeve që përmbanë raporti i progresit. Në këtë dokument, i cili përmban 16 faqe, janë adresuar fusha që duhet të përmirësohen, si sundimi i ligjit, reformat në administratën publike, lufta kundër krimit organizuar dhe korupcionit, normalizimi i marrëdhënieve me Serbinë, prokurimi publik, shëndetësia, ekonomia, arsimi, bujqësia e fushat e tjera. Kryeministri Ramush Haradinaj kërkoi unitet politik për kapërcimin e sfidave. Jënë disa që në këtë qeverisë, të tjera në këtë parlamentit, në këtë venit të opozitës e kuptojmë, por arsyeja pse kemi shku në identifikim tyre është se për shembull i gjon sfidat e se cilës ministri. Siç janë shumë do të vlerësohet fokusimi ynë edhe për pjekën tonë për liberalizim vizave. Nëse ato që na jemi konsistent dhe po merrem me punën tonë atë shpis më njëherë, ky është një sinjal tepër i mirë për Bashkimin Evropian se Kosova është serioze dhe po ecë përpara. Por kreu i qeverisë Haradinaj tha se në këtë plan nuk janë adresuar të arriturat që janë përmendur në raportin e progresit. Ajo që kam kërku une
prej kolegë vështë jo me identifiku sukseset, po vesh problemet dhe sfidat. E ato probleme e sfida me këthyje në një plan veprimi. Zëvendës Kryeministri Enver Hoxha i tha se Kosova duhet të marrë shembull nga disa vendet të rajonit për të i kalimin e sfidave. Kroacia është një shembull shumë i mirë, se si është ka ndodhur bashkëpunimi mes qeverisë dhe partive të tjera të cilat janë jashtë pushtetit aktual politik. Vendet e cilat kanë arritur që një gjuhë përbashkët ta kenë të komunikimit në Bruxelles të rezultateve të punës, të arritjeve tyre, janë vendet e cilat kanë hedhur shumë shpejt në agjendën evropiane. Prandaj ndoshta ministrja del me një propozim konkret se si të shihen modelet e rajonit. Dërsa Ministrja Integrimeve Evropiane Dhurata Hoxha tha se tashmë ministria që ajo drejton do të i merë me përkushtim të gjitha sfidat që janë përmendur në planin aksional. Qysh në javën tjetër ne do të bëjmë mbledhjen e Këshillit Ministror për Integrim Evropian, ku aty do të potencojmë pastaj se cila ministri, cila përgjegjësi ka dhe cila sfida duhet t'i adresoj në afatin sa më shkurtër të mundur, në mënyrë që inputi i radhës i cili nuk vonon shumë është inputi i parë më një herë pas pushimeve verore, të jetë sa më pozitiv për raportin e ardhshëm të vendit. Por ministri i administratës publike Mahir Jakgjillar kërkoi bashkëpunim ndërmjet të gjitha ministrive për kryerjen e detyrave. Unë kisha më propozuar një ditë të takohemi edhe të bisedojmë pak më gjatë me shlirë pa ngarkesë kohore. Të bisedojmë edhe të japim kake. Qeveria ka miratuar në parim edhe nismen për plotësimin dhe ndryshimin e marrëveshjes financiare IPA 2015 në mes Kosovës dhe Bashkimit Evropian. Ndryshimi ka të bëjë me objektivin e parë të marrëveshjes që identifikon mbështetje për çështjet e brendshme të Kosovës përmes modaliteteve të binjakzimeve. Për 10 minuta sot janë mbyllur vendkalimet e këmbësorëve në disa rrugë të qendrës së kryeqytetit duke përkujtuar kështu viktimat e komunikacionit rrugor. Kjo është njëra nga tri performanca që u zhvillua sot në përkujtim të viktimave në komunikacion dhe me qëllim të sensibilizimit të qytetarëve për parandalimin e aksidenteve në trafik. Kjo performancë sot ishte vendosë në mes të rrugës për të dhënë mënyrë të drejtë për drejtë mesazhin dhe impaktin tek pjesëmarrësit në komunikacion e veçmas tek shoferët. Shoferët do të thonë kanë qenë të obliguar së radhë për derisa një televizion mundesh me pas ose mos me pa, me ndru kanalin ose mos me ndru, teatri mundesh me shku ose mos me shku, sot ata kanë qenë të obliguar që të stopohen dhe të marrin mesazhin e tyre tre performancave. Drejtori i qendrës emergjente në Prishtinë Bujar Gashi tha se numri i aksidenteve me fatalitet është rritur nga viti në vit. Numri i aksidenteve dhe tragjedive të cilat ndodhin në trafik e ka një kontinuitet të vazhdueshëm, sidomos kohëve të dimrit është pak më i madh për shkak kushteve atmosferike, mirë po rritjen e kemi evidente çdo herë, do të thonë në numër, në për vit. Të emocionuar për performancat e tyre ishin edhe pjesëmarrësit në këtë aksion simbolik. Edhe unë shpresoj që kanë mu rallu edhe mu nalë qëtu probleme në komunikacion. Duhet që të kenë shumë kujdes. Isha shumë i emocionuar kur u shtriva të me ndohë, sepse më shikonin të gjithë njerëzit, thasha, qëfar gjithë e bëra. Edhe pastaj, unë djeva shumë keqë kur më kujtua se qëfar ndohë në aksidente. Këto aktivitete u organizuan nga qëndra për zhvillim multikulturor Impact, me moton t'i kujtojmë ata që shkuan për t'i ruajtur këta që janë. Përfaqësimi i shqiptarëve në Bibliotekën Kombëtare Universitare të Maqedonisë është i pamjaftueshëm për t'i përmbushur kërkesat e studentëve shqiptarë. Kështu thot drejtoresha e këtij institucioni, nga gjithsej 105 persona të punësuar, vetëm 5 prej tyre janë shqiptarë.
Lindit Ahmeti, e cila ka pengesa në të ecur, më në fund ka arritur të punsohet. Ajo tani punon si bibliotekiste në bibliotekën kombëtare universitare në sektorin e revistave. Lindita deri tani e ka pasur të vështirë të gjej punë, sipas saj kjo ka ndodhur për shkak të paragjykimeve që kanë njerëzit. Me vetë faktin që për herë të parë jam këtu, do me thënë që ka qenë pak më e vështirë, nuk ka qenë aq e lehtë. Nuk e di, ndoshta njerëzit kanë edhe paragjykime. Për këtë nuk mund të them asgjë më tepër. Tani për tani jam në punë këtu dhe shpresoj se do bëhet mirë. Lindita tha se është e lumtur që është punësuar pikërisht në bibliotekë dhe që është rrethuar me libra. Në këtë bibliotekë gjithse janë të punësuar 105 persona, ndërsa vetëm 5 prej tyre janë shqiptar. Vetë drejtoresha Senka Naumovska tha se ata nuk janë të mjaftueshëm që t'i përmbushin kërkesat e studentëve shqiptar. Предходните години беше многу мал бројот, но последната Витин е фундит ке ми диса колег да цилет тани мунт јапим като шербиме на джумен шипе, да те нандихмојн на пропуними на литератури се цила еш на джумен шипе. Деви тани ка 5 библиотекист, те цилет фласи на джумен шипе, мен дој че ки нумер ешт и па мјафтувашем пър ти промбушур кркесат е те гјит шпрдзуезве. Sot Biblioteka Kombëtare Universitare shënoi ditën botërore të librit me program muzikor. Kjo bibliotekë disponon më shumë se 3 milion libra dhe atë në më shumë gjuhë. Sipas drejtoreshës, numri lexuesve luhatet nëpër periudha, mirëpo mesatarisht në vit ka 90.000 shfrytëzues, nga ato 800 të rinj që regjistrohen çdo vit. Kthehemi në studio me kulturën. Në ditën botërore të librit u organizuan aktivitete të ndryshme në Prishtinë. Zënës të shumë vizituan Bibliotekën Kombëtare të Kosovës. Në anën tjetër, organizata jo qeveritare ETEA ka publikuar raportin hulumtues për lexueshmërinë, sipas të cilit 55% e nxënësve në Prishtinë nuk arrin të numërojnë 3 libra të lexuar. Në Prishtinë është shënuar dita botërore e librit dhe të drejtës së autorit në dy institucionet bibliotekare kryesore në kryeqytet. Në Bibliotekën Kombëtare të Kosovës Pjetër Bogdani u tha se interesimi i të rinjëve për lexim ka rënë dukshëm. Zbeja e dëshirës për të lexuar sipas udhëheqësës së Departamentit të Edukimit Bibliotekar në Bibliotekën Kombëtare Ramize Bajraktarit u tha se është ndikuar nga zhvillimi i teknologjisë informative. Shumë fëmijë po hasin në vështërsi në mësimdhënie sepse prezenca e teknologjisë informative po zbej gjithnjë më tepër imazhin e leximit të librave. Me këtë rast, nxënësit e shkollave fillore të mesme të ulta të Prishtinës lexuan shkrimet e tyre ose fragmente nga librat e lexuar. Ti s'ke guxim të lexosh, të vërtetën e pa thënë. Ti s'ke guxim ta pranosh ç'është rreth teje, atë që së sheh e jeton. Një raport alarmant për lexueshmërinë në shkollat e mesme të larta të Prishtinës është publikuar sot nga organizata jo qeveritare ETEA në Prishtinë. Në këtë raport, mes tjerash u tha se rreth 55.79% e nxënësve të anketuar nuk janë në gjendje t'i numrojnë 3 tituj të librave të lexuar. Pjesa dërmuese e të rinjëve lexojmë vetëm kur janë të obliguar dhe nuk ndjejnë ndonjë kënaqësi në këtë veprimtari. Bazuar në të dhënat e hulumtimit, del se 79% e të rinjëve nuk kanë interesim të ndjekin çfarë do aktiviteti që ka të bëjë me librin dhe leximin në përgjithësi. Gjithashtu, hulumtimi sjell të dhëna interesante nga të cilat kuptojmë se shumica e të rinjëve ton apo 89% preferojnë të lexuarit në shtëpi, po ashtu hulumtimi ka sjellë në pa edhe një anomali të pakëndshme, ku nxënësit janë pyetur rreth leximit të librave jashtë plan programit shkollor me vullnetin e tyre të lirë, ku mbi 72% e nxënësve të anketuar deklaruan se lexojnë libra jashtë plan programit mësimor me vullnetin e tyre të lirë. Ndërsa, disa pyetje me poshtë, kur i kemi pyetur se cilat janë 3 librat e fundit që i kanë lexuar, vetëm 267 apo 44% prej tyre kanë qenë në gjendje me i numru libra që i kanë lexuar fundja gjatë gjithjetës së tyre. Por në anën tjetër janë 337 nxënës apo 55% që nuk kanë qenë në gjendje të listojnë 3 libra të paktën që i kanë dëgjuar në media ose i kanë parë në rrjetet sociale. Kjo është e gjetur alarmante sipër nga volumi i olet i leximit, edhe më tepër nga tendenca dhe shprehja e mashtrimit që është krijuar dhe zhvilluar nga nxënësit e shkollave të mesme të larta. Realisht rezultatet dhe përfundimi nga ky projekt hulumtues del edhe më herët se që kemi menduar. Kultura leximit ndër të rinjët është tejet e ulët, duke
mos qenë në gjendje të kuptojnë rëndësinë leximit për zhvillimin e tyre intelektual dhe profesional. Konfirmohet po ashtu dhe hipoteza se faktor relativisht i rëndësishëm në rënjën e nivelit të leximit është edhe vetë përdorimi pa kontrolluar i teknologjisë dhe për më tepër kjo tendenca e mashtrimit. Kjo tendencë e mashtrimit, kjo është brengosë mjaft. Si pas raportit hulumtues, lexueshmëria në shkollat e mesme të larta të Prishtinës, fuqizimi i kulturës së leximit ndër të rinjt mbetet një nga sfidat e rëndësishme të shoqërisë kosovare, dhe se ky prioritet është lënë në harres nga sistemi arsimor dhe familjet kosovare. Në ditën botërore të librit, Kolegji AB-s themeloi çmimin Masar Stavileci në nderim të rektorit të parë të AB-s, çmim ky që do të ndahet për çdo vetë lexuesve më të rregull të bibliotekës së AB-s. Laureat të parë të këtij çmimi ishin 4 student lexues të rregull të bibliotekës. Në këtë kolegj sot u promovuan edhe 5 libra të rinj botime të shtëpisë botuese AAB Press. Libri e drejta kushtetuese me autor Arsim Bajrami dhe Florent Muçaj, libri Jusuf Osmanit dhe Aslan Muratit, Fehrat Bey Draga, shembull Adhëtarie, libri universitar Krimi kompjuterik me autorve Tom Vula e Mensud Ademi, libri Shkenca në revolucion i autorit Hajden Abazi, si dhe libri Diplomacia bashkore dhe media të autorit Burim e Temaj. Kolegji AB gjithashtu sot filloi edhe fushatën dhuron një libër ndrit shumendje. Këtu e përfundojmë edicionin 21 Live News. Për më shumë informacione klikoni në faqen tonë të internetit rtv21.tv. Mirëmbëjtje.